marshi në Prishtinë të premtën është shënuar dita të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Marshit i kanë prirë dy të mbijetuarat e këti krimi, Pasfije Krasniqi dhe Shyrete Tahiri Sulejmani, duke thënë se pranvera u akujton të merrin e përjetuar nga kriminalët serb. Kam përjetuar ata që e pa besueshme për njerëzit ta kuptojnë se çka ka ndodhur me neve. Por me ditën e sotit, unë këtë ditë dua ta shndroj në forcë, në guxim, në kurajë, që japë forcë viktimave. Që japë forcë viktimave, që zani jonë të dëgjohet tërë botën se çka ka pasur Serbia në Kosovë. Muaj të prindit 1999, jeta jo veç e jemja, për edhe 20.000 kosovarve që në kanë rru jetë në thel. Jam shumë krenare që shoh shumë të ri e të reja të sot. E di që këta kanë me luftu gjithmonë për neve, e s'kanë me lanë me në harru. Premtime gjatë këtij marshi ka dhënë ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu, duke thënë se së shpejti do të finalizohet strategjia për drejtësinë tranzicionale. Plagët fizike, emocionale dhe psikologjike të dhunës seksuale janë të thella, por janë edhe afatgjate. Prandaj, edhe më lejoni t'ju njoftoj që si ministri i drejtësisë së shpejti do të finalizojmë strategjinë për drejtësinë tranzicionale, e cila në veçantë adreson ndihmën psikosociale për të mbijetuarit e dhunës seksuale. Haxhiu ka shtuar se së fundmi kanë proceduar edhe ndryshimin e ligjit me qëllim të zgjatjes së afatit për aplikim për njohjen e statusit të viktimave të dhunës seksuale. Marshi është përkrahur edhe nga qendra kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës dhe nga zyra e presidencës. Po ashtu, kryeministri i Kosovës Albin Kurti me homazhe te Memoriali Heroinat përkujtoi viktimat e dhunës seksuale, të cilat nuk janë më, dhe nderoi të mbijetuarat. Pas mashimit nga sheshi Ibrahim Rugova deri tek monumenti Heroinat, është prezantuar dhe instalacioni 14 prilli, ditë kjo që tashmë njihet zyrtarisht si dita të mbijetuarve të dhunës seksuale. Kryesia